Shumë, shumë, shumë e dhimshme dhe shumë, shumë e trishtushme. Zonja Irina, ju jetoni në Izrael. A mund të na përshkruani ditën kur nisën sulmet e fundit atje? Sulmi filloi të shtunën para dy ditësh në ora 6:30 të mëngjesit, ditë pushimi, ditë feste. Në Izrael nga ana fetare është festa e gëzimit të Biblës. Kur 6:30 të mëngjesit dëgjojmë sirenën, u çova edhe u futa ku duhet me umbrojt, me i fjalë si mbas udhëzimeve që na kanë dhënë ushtria. Jeta vazhdon në një profil më të qetë, më të ulët. Unë si individ nuk dal se ka alarm se mund të vinë vërdal terroristat që qanë kufirin dhe hynë mren në Izrael dhe kanë ardhur edhe në Bersheva. Dhe nuk doa të përballem me një ngjarje jo të këndshme. Shqipërinë e du, kam shku isha në Qershor, isha në Shqipëri, po tashti për tashti jetoj në Izrael dhe vura në duke dhe në fillim nuk jam njeri që ndikohet nga frika, nuk kam frikë.